Arsimi i lartë është në një krizë të thellë, por në një situatë më alarmante janë universitetet e rrethëve. Një pjesë e mirë e programeve të studimit të 6 universiteteve janë praktikisht të mbyllur, pasi prej vitesh nuk kanë asnjë student ose kanë shumë pak regjistrime. Kjo gjë reflektohet edhe në mbylljen e raundit të parë të regjistrimeve, pasi janë 40 programe studimi që nuk kanë asnjë student. Më shqetësuese situata është në Universitetin e Qerem Çabej në Gjirokastër, ku nga 24 programe studimi, vetëm 3 prej tyre kanë më shumë se 10 student, ndërkohë që 20 programet e tjera ose nuk kanë asnjë të regjistruar ose maksimumi 3 student. Drejt falimentimit është edhe Universiteti Aleksandër Gjuvani në Elbasan, pasi ka 15 programe studimi me më pak se 3 student, ndërkohë që 7 prej tyre kanë 0 regjistrime. Edhe në universitetet e qyteteve të tjera si Shkodër, Durrës, Vlorë dhe Korçë, ka minimalisht nga 4 programe që asnjë student nuk ka preferuar të regjistrohet. Degët më pak të preferuara në këto universitete mbeten gjuhët e huaja, shkencat eksakte si fizika dhe matematika, ato shoqërore, por edhe degët e ndryshme të mësuesisë. E vetmja degë preferuar nga të rinjtë në të gjitha universitetet, dhe ku pothuajse janë zauruar të gjitha kuotat, është infermeria dhe mamia. Deri më tani në universitet janë regjistruar 15.000 maturant, 80% në publik dhe vetëm 3.000 janë regjistruar në 26 universitetet private. Rënja e vazhdueshme e numrit të nxënësve është duke reflektuar edhe në reduktimin e numrit të studentëve tashmë, por këtë vit duhet të ndjehet edhe impakti i forcimit të kritereve të pranimit që bëri qeveria, duke rritur pragun e mesatares, në përpjekje për të tërhequr kontingjent më cilësor në auditore.